Eriola dhe Roza flasin kundër Heidit, nuk i do gocat afër. Që prej prajmit të shtunës, Heidi pati një përplasje me Julin, Eriolën dhe Rozën. Këto të fundit ka patur gjithashtu përplasje të ashpëra ditën e djeshme me banorën. Shkaki i debatit është bërë klip i shfaqur në Living, teksa produksioni nxori sheshit Eriolën, Julin dhe Rozën, ku këta të fundit kishin folur pas krave për Heidin. Teksa kanë debatuar thuajse gjithë ditën, Roza dhe Eriola janë pozicionuar në ambientet e jashtme të shtëpisë teksa kanë komentuar stiljen e Heidit. Eriola është shprehur se Heidi nuk i do vajzat afër vetes, po sipas Eriolës kjo gjë nuk ka të bëjë me xhelozinë që banorja mund të ketë ndaj vajzave të tjera të shtëpisë.